Pas rezultatit të zgjedhjeve dhe fitores së Vetëvendosjes ka reaguar edhe artisti Çun Lajçi, duke iu drejtuar kryeministrit Albin Kurti me disa vargje. Ai i thotë Kurtit se e ka pasur përkrahjen e tij edhe atëherë kur është kërcënuar me vdekje dhe kur është sharë, kërcënuar e mallkuar. Ai e ka uruar Albin Kurtin për këtë fitore, e po ashtu edhe i ka bërë disa kërkesa. Kryeministër, e ke pas përkrahjen time për 5 vite rresht, si njeri që rri në këmbë dhe kur era i bie përballë. Të kam besua edhe s'i bie pishman as shkrimit, as fjalës së gjallë që e kam nxjerrë prej vetes. I kam përbi mallkimet, shamjet e kërcënimet deri edhe me jetë. Më kanë shkrue, pse po e përkrah malazezin, pse po e shkatërron karrierën, pse po e ul veten, pse po bëhesh bythlëpirës. Fjalë të randa janë këto, gjëra që s'thuhet, gjëra që s'i ka hije shqiptarit, kur harron veten. Por unë i kam besue vetes, sinqeritetit tand dhe dashnisë tande për atdheun, asaj dashnije që s'ban zhurmë, por rri si gur në themele, Albin. Albin, tash po ta uroj pushtetin edhe për 4 vjet, me shpresën se ke me qenë më i drejtë se dje, më i përmbajtëm se sot dhe më i madh se vetja jote kur t'jetë nevoja. Sonte për herë të parë pas shumë kohe, po më pushohet trupi. Natën e mirë juve që e votuat djaloshin nga Sukobina, të lindun, të rritun dhe të kalitun në Prishtinë, mes fjalës, përplasjes dhe durimit. Urime Albin Kurti, shkruan aktori i njohur. Aktori i mirënjohur kosovar Çun Lajçi përmes një reagimi të gjatë dhe të ngarkuar me simbolikë historike e emocionale i del në mbrojtje Albin Kurtit, duke e cilësuar si padrejtësi dhe mohim identiteti etiketimin e tij si malazez nga opozita në Kosovë. Lajçi rikujton se Katër Kolli, fshati ku ka origjinën kryeministri i Kosovës, ashtu si Ulqini, Tivari, Tuzi e Trieshi, janë troje shqiptare të ndara padrejtësisht nga fuqitë e mëdha, por kurrë të shkëputura nga gjuha, kujtesa dhe shpirti shqiptar. Sipas tij, askush s'ka të drejtë i mohoj rrënjët atyre që në forma të ndryshme i kanë shërbyer kombit. Në krahasimin mes figurave historike të Malësisë dhe rolit politik të sotëm, Çun Lajçi thekson se siç Det Gjon Luli e mbrojti Malësinë e Tuzit, ashtu dhe Albin Kurti e ka mbrojtur veriun e Kosovës, secili me mjetet e kohës së vet, pushk, fjalë, durime, këmbgulje. Reagimi mbyllet me një mesazh bashkimi dhe urimi në ditën e Krishtlindjes, duke theksuar se Shqipëria është dhe do të mbetet kudo ku flitet shqip dhe ruhet kujtesa e maleve. Pse djalin e Katër Kollit e thërrisni malazez? Po, edhe unë jam nipi Martinajve e Martinajt, njësoj si Katër Kolli, si Ulqini e Tivari, Tuzi e Trieshi, janë troje tona, që fuqitë e mëdhaja ja dhanë malit të zi me kullot, por kur s'mujtën me ja ndrue edhe shpirtin, por në asnjë kohë s'me quajtën malazez edhe pse për 50 vjet sëreshta së shkruemi për Bali Demën e Ali Pashën, për Jakup Ferrin e Esad Mekulin, për Çun Mulën e Det Gjon Lulin, sa herë kam kënue për Marash Ucin e Bite Calit, sa herë m'ka ardhë në andër Mar Lula e Marash Pali i Shalës, jam çue me i marrë ngryk, jo për trimnin, por për gjuhën që ma ruajtën, për kangën që ma lanë në penin e lahutës. Tring Smajlit i kam çu selam, ruaj xhubletën që ka me ardh dita që bota ka me thanë, Tringi vezaj e veshi e ne do të ruajmë në kancelari tona sa t'jetë jeta. Sot ja ruajnë Marashit lahutën, sot ja ruajnë Tringës xhubletën, e ne krenohemi për trimat e kufinit dhe me gratë që rritën Marash Pala e Marash Lula. Sa herë m'ka ardhë në andër Prek Cali, jam çuen majtë gishtave me marrë ngryk, jam hip në thep guri me ja puth grykën e pushkës për kufit që i ruajti, për gurët që i nguli me gjakun e damarve, e kurr, po kurr s'ju kam thënë malazez, se kurr s'ka qenë Vranina e Shasi, Traboini e Deçiçi, toke huaj për Shqipen, prandaj më thoni ju që urreni vetveten, që si doni trojet që flasin gegnisht, mjaltin e Shqipes e kujtesën e maleve, pse vllaun tuaj Albinin, djalin e Katër Kollit e thërrisni malazez, po ç'na qen nga atëherë Det Gjon Luli, ai e ruajti Malësinë e Tuzit, Albini e ruajti veriun e Kosovës, secili e bani luftën në mënyrën e vet, me pushk, me fjalë, me durima, me këmbgulje. Sot janë Krishtlindjet, sot i uroj Albinin e Dedën, Tuzin e Vermoshin, kjo flivdue Jezu Krishti, se Shqipnia kjen e Shqipni ka me kjen, në tana anët e në tana kohët.